jemi mësuar t'i shohim me zhurëm dhe tifozërin, që ata gjithere e bëjnë, për kësaj radhe është një zhurëm tjetër ku tifozët nga Prishtina, që ndryshe njën edhe me emrin Plisat, edhe këtë vit, kanë vendosur t'ju ndihmojnë familjeve në nevoj për festat e fund vitit, të cilët janë duke bërë për 13 vite me radhë. Grupi Plisat, këtë organizim janë duke bërë me vite, edhe pse nga njëherë njihen si grupi i problemeve, ata po tregojnë që me solidaritetin e tyre, din të jenë edhe persona humanitar dhe të krijojnë një zhurëm të cilë do t'i gëzojnë fëmijët për këtë fest. Kushtrim Ramadani është pjesë e grupit Plisat, ku thasë është i kënaqur që patën mundësi edhe këtë vit të bëjnë këtë organizim. Kjo është fushota bamirëse që e bona që 13 vjetë, është viti 13, do me thonë që e bona kitë fushotën bamirëse, me më të ndimo dhe te. Me kitë më të, na munojna mi të regu tjerve se jena dhe njerës bamirës, apo kuptan, edhe jena pjesë tifuznie, cilë marën pjesë, do me thonë, komtarën shqiptare, edhe jena pjesorë, do me thonë, ti qyteti Prishtinës, antarë, e bona që 13 vjetë kitë fushot bamirëse edhe besi si s'këna mundolja, për kërten. Me kitë fushot mundohemi mi të regu tjerve se bamirësia do tjetë gjithmonë në pranë Plisave. Po kjo, na kur shkojna mi dhuru dhurotat, nuk shkojme gjithmonë si Plisa, për kërten, si tifuzni Plisat, po na i përfajtësojmë këtë Prishtinën, për kërten, se Plisat janë djemë të Prishtinës. Po vështërsi ka se për momentin jeta ekonomike në Kosovë është e vështirë, po prapë se prapë vendi në këtë shqiptarë tjena njerës bamirës. Përmbojnë dhurotat jenë përgjithsi ushqimure, apo kupten, jenë i kena cekta dhe këtu me një loj fotografie që është e cek që është duke dhurota, përgjithsi jenë sene ushqimure. Na ma shumë të shkona në përfshotrat që jenë prekura gjatë luftës, aty ku ka jetima dhe aty ku ka fëmijë së murë. Ndjenja me e modhe është kur ti e prezent me një vend kur është përgjithsi vendi i varfër edhe është shumë një atmosferë so që gjithë vjetë ata vetë në thirën edhe janë dyqysh shumë të gëzumë se shkujna gjithë vjetë edhe so që u bo rutinë e dinë se gjithë vjetë fund vetë vim Plisat kanë marrë me në e dhurota është një farë ndjenja, një farë emocioni ju bëj apel gjithë qytetarëve që ndinë vetën bamirës mund marrë me ndimu pëse ju jena këtu në shesh dhe me do 25 Për të ndjerë të gjithë të barabartë dhe të kënaqemi së bashku për këtë fest, mjafton që një shumë e vogël t'u a kthej buzëqeshjen. So kena mundësi me dhonë, pëse, kur këna e për neve gjinë, kur kena mundësi, pëse me s'mi një mu gjina, vitë i rigatë, se në kanë e gjina për mi e dhonë, për një minë mu. So kena mundësi, kena minë mu gjithë, për normal, të minë mu, këta kanë e mu gjithë, këtë për për lërata, se në këta një kanë e mu gjithë, isholla pak ma shpejt dhe gjina vinë qesën, se në isholla bëhet mirë. Kjo grup rrëth 20 vetave kanë vendosur të qëndrojnë në shesh deri më datën 25 djetor, ku mbas kësaj date do të fillojnë edhe shpërndarje në dhuratave në përshtëpi të ndryshme. Ata thanë që jo vetëm për festa do të solidarizohen, por dhe herave të tjera do të vazhdoj me grumbullimin të hollave për t'ju ndihmuar familjeve në nevojë.